Përshëndetje. Përshëndetje miq. Mirë se erdhët edhe këtë të shtunë në Tangram. Na është bërë tani një terapi e domosdoshme Tangrami miq të gjithëve bashkë, kështu që ne u afrojmë sërish. Madje deri në fund të këtij viti do të jemi së bashku dhe do përgatisim edhe atë galanë mrekullueshme që ne zakonisht bëjmë në Tangram për të gjithë fëmijët që kanë marr pjesë këtu. Mirë se erdhët pra edhe sonte, do kalojmë një mbrëmje nga ato të bukurat së bashku me fëmijët, ku të gjithë ne në fakt të mdhenjet vegjël gjatë gjithë javës, që kur fillon e hëna presim të shtunën për të parë në orën 18:10 Tangramin. Kështu që miq, na ndiqni edhe sot për ta filluar fundjavën bukur dhe për ta vjuar bukur me energjinë tonë pozitive. Miqtë mi, kam nderin të kem sot zonjën Marinela Liço, koordinatore në qendrën për zhvillim dhe informim. Informim dhe zhvillim. Okej. Okay. Mirë se erdhe, dashur. Përshëndetje. Faleminderit shumë për ftesën, ju përgëzoj për emisionin. Edhe më lejoni ju lutem them që jo më kot jam ftuar sot këtu, pasi unë përfaqësoj qendrën për informim dhe zhvillim, e cila është një qendër që në një ndër fokuset e saj kryesore ka pikërisht të rinjtë në moshën e hershme, pra fëmijët, duke i suportuar ata dhe duke i ndihmuar me programe të ndryshme trajnimi në fushën e teknologjisë. Dhe jo vetëm në fakt, por edhe me programe të ndryshme, aktivitete të ndryshme zbavitse. Ne në fakt në Tangram kemi pasur shumë fëmijë që kanë sjell ide inovative, kanë qenë në një hap me zhvillimet e teknologjisë, madje mund të them që për moshën që kanë janë edhe më të avancuar. Kështu që fjala juaj dhe mbështetja juaj sot do të jetë shumë e rëndësishme për ta. Dhe me ne është për ne është me shumë interes të mbështesim. Mirë se erdhe. Mirë se erdhe, dashur. Miqtë mi, kam sot një mik që më vjen për herë në Tangram, sa herë ftoj. Në momentin që flasim, unë nuk e mbaj mend për të sa të herë vjen ti sonte, megjithatë po të prezantoj si mik shumë të dashur tonin, me një detyrë tashmë të re në Bashkinë e Tiranës. Miqtë e mi, Erindi Bejko, drejtor i përgjithshëm i Bashk Pronësisë në Bashkinë Tiranë. Këto detyrat e reja që merrni herë pas here me ngritje e juve njerëzve që punoni, këto janë ndodh vetëm në Bashkinë e Tiranës kjo? Këto, na jepni një çik shembull? Jo, këto duken kështu në perceptimin e jashtëm, duken sikur janë fitimi të drejtave të mëtejshme, por realisht janë marrë më shumë përgjithësisht. Edhe më shumë ngarkesë, edhe më shumë stres, por edhe më shumë sfida. Për sa i përket asaj që ka thatë Ermira që visa e mëfton, edhe ju kur prezantuat emisionin thatë, duam që ta fillojmë fundjavën mirë. Kështu që për të qenë pak egoist, edhe unë dua ta filloj pak fundjavën mirë, prandaj vi. Edhe pas sa mirë javës... sikur të ishin të gjithë egoistët në këtë standardin tënd, domethënë. Pas javës lodhshme të punës, kur dëgjoj këta fëmijët që në dallim nga të rriturit rezatojnë pozitivitet dhe shpresë për të ardhmen, edhe unë mendoj që fundjava ime do jetë si që janë edhe fëmijët pozitive dhe me shpresë për të ardhmen. Shkëlqyshëm. Faleminderit, faleminderit që jeson të me ne sërish. Miqtë e mi, kam përsëri të ftuar një zonjë për herë të parë. Ajo është Artina Morava, vjen nga World Vision. Është zëvendës drejtore e programit në World Vision. Mirë se më erdhe e dashur. Mirë se ju gjeta, përshëndetje, kënaqësi të jem këtu. Në fakt, në qoftë se zotëria po ëndëron për një fundjavë të mirë, po them sa mirë që po e mbyll javën shumë mirë. World Vision ka në fokus fëmijët dhe ne në Shqipëri kemi mbi 30.000 fëmijë në programet tona të përditshme, kështu që është shumë interesante dhe është për t'u theksuar, për të thënë vërtetën. Dhe është shumë bukur dhe shumë kënaqësi që sot ta mbyll javën e punës me fëmijët. Ndërkohë unë jam i sigurt se më futën në efekt sanduiçi. Unë jam i sigurt që kur dalë këtu dalë gjithmonë me detyra, të cilat po, nuk kam bërë. Po, kjo është e vërtetë. Domethënë intuita, duhet pim, o duhet dekor, o intuita duhet jote nuk gabon kur. Unë fakti që më thrisni këtu e di që s'kini thënë kur. Domethënë një nga këta fëmijë ka një gjë me mua. Ne besojmë që ti do realizosh një gjë të paktën sonte. Dhe në siguri kësaj herë edhe pjesët e paninës do të japin ndonjë detyrë. Do jenë në shijen e duhur. Mirë se erdhët. Miqtë e mi, presim me duart rokitje fëmijët e mbrëmjes së sotme. Janë po aq të bukur dhe të mençur sa çdo fëmijë që ka kaluar në Tangram që nga nisja e tij. I presim, e janë fëmijë. E janë. Dhe vjen Ana, Danieli, Elsi dhe Hana. Mirë se erdhët fëmi, mirë se erdhët. Në fakt, ju e dini tashmë që në Tangram prioritet kanë fëmijët. Edhe në mënyrën si flasin, edhe në mënyrën si argumentojnë projektet, po edhe nga mënyra shumë e bukur dhe pozitive
e të rriturve që ju mbështesin. Kështu që ndjehuni zotër të studios, ndjehuni zotër të vendit tuaj, të cilin ndoni ta bëni më të mirë dhe të gjithë ne jemi shpresë plot në fakt që në duart tuaja Shqipëria do jetë më së sigurt. Mirë, para se të nisim miq, kemi bërë traditë që ndjekim material nga projektet e fëmijëve të shtunës kaluar, i ndjekim, i rikujtojmë edhe një herë, shohim edhe votimin provizor të publikut dhe kthehemi për të vijuar me natën e sotme, do të jetë e bukur dhe interesante. I pat pak fëmijët, kuriozohuni, kujtoni pak edhe fëmijët të shtunës kaluar dhe vim për të filluar të angramin sot. Materiali. Aris Çaushaj, 11 vjeç, shkolla Rizidrite, Tiranë. Shqipëria më e mirë ku përcjellim energji pozitive. Na ish një herë djala, si vetën shokët kishte, dhe unë duke dëgjuar, shikoj me sytë e mi. Ilaria Nikola, 10 vjeç, shkolla Albanët, Tiranë. Shqipëria më e mirë ku ndjekim ëndrat tona. Tea Kondragjiu, 14 vjeç, shkolla Qamil Guranjaku, Elbasan. Shqipëria më e mirë kur dëgjohet më shumë zëri i të rinjve. Gjena Masha, 9 vjeç, shkolla Albanët, Tiranë. Shqipëria më e mirë kur shprehemi nëpërmjet lëvizjeve. Projektin e parë për sot. Është një projekt në fakt që do të na vërtë të gjithëve në lëvizje për të menduar se si ne duhet ta menaxhojmë kohën. Dhe shpesh herë jemi akuzuar ne shqiptarët që e shpërdorojmë kohën, por unë nuk e di, nuk i pranoj shumë kritikat, sidomos kur vinë në emër të shqiptarëve. Mund të pranoj një çik më kështu me dashamirësi kritikat që vinë në emrin tim, po jo kritika që vinë kështu për shumicë, ëh? Dhe mos për shqiptarët, nuk i pranoj fare kritikat, Ana. Kështu që më mirë të rregullohemi ne këtu brenda njëri tjetrit, që askush mos guxojë më të thotë që shqiptarët e shpërdorojnë kohën. Jo. Ana do të na tregoj kur Shqipëria është më e mirë. Mirë se erdhën tangram zemër. Faleminderit. Jam shumë e lumtur që jam këtu sot. E sa shumë jemi ne që jeti këtu.
Një duar grafitje për gocën. Unë e zgjodha këtë projekt sepse kisha pas shoqet e mia që rrinin tërë ditën me telefona, me tableta. Dhe edhe vetë ashtu kam qenë para 2 vitesh. Bukur. Pastaj. Po qen mënyra se si fillove të argumentosh. Edhe unë isha deri para 15 që e lash telefonin. Fiks, edhe ne e lam telefonin. Dhe pastaj mendova që po koha duhet shfrytzuar, sepse kam dëgjuar atë shprehjen, koha është flori. Koha është flori. E vërtet. Jam shumë dakord me ty. Dhe mendova, pastaj kur fillova të shikoja rregullisht Instagramin, mendova që të vija dhe unë këtu dhe kam ardhur këtu dhe jam shumë e lumtur. Dhe unë jam shumë e lumtur që ti vjen dhe na i thekson në fakt këtë gjë shumë të rëndësishme, por kemi pasur edhe një vajz tjetër, Erën, e cila e ka sjell këtë projekt dhe na ka treguar ne se si duhet ta menaxhojmë kohën. Megjithatë, këndvështrimet tuaja janë krejtësisht të ndryshme, por mua më pëlqen që fëmijët vijojnë her pas here nga këndvështrimet e tyre të kapin problematika të cilat nëse ne i sistemojmë, i rregullojmë dhe reflektojmë, do arim të jemi ashtu siç duhet në rastin ton, Ana, edhe me kohën. Mirë, ne kemi xhiruar një material filmik për ta jetësuar këtë idenë e Anës dhe ju propozojmë që ta ndjekim për të vijuar pastaj edhe me shokët e Anës në panelin e të vegjëlve, po edhe me të rriturit për ta komentuar dhe për të përfituar sa më shumë nga ky projekt, Ana. Menaxhojmë mirë kohën. Ndjekim materialin. Ana Brakaj, 10 vjeç, shkolla Adzef Plumi, Tiranë. Shqipëria më e mirë kur dim të organizojmë kohën. Në kohën time ta shfrytëzoj në mënyrë të shëndetshme. Nuk më pëlqen të shikoj në telefon ose televizor, më pëlqen të lexoj dhe të bëj aktivitete të tjera. Një nga sportet e mia të preferuara është basketbolli. Unë ndjehem shumë mirë kur e ushtroj atë. Tani është koha e kërcimit. She loves some. Bring it back like she loves some. In the club with the lights off. What you acting shy for? Come and show me that you're with it, with it, with it, with it, with it. Stop playing how you know that I'm with it, with it, with it, with it, with it, with it. What you acting shy for? Give me
Këto janë disa nga aktivitetet që unë e quaj të shëndetshme për të organizuar kohën sa më mirë. Ana, tregoj pak të Tamirës, si mendon ti që koha organizohet mirë? Po duke i bërë të gjitha aktivitetet nga pak. Duke bërë çdo gjë nga pak. Po mirë, duke ndenjur gjithmonë me diçka. Mirë. Shumë televizori. Po, përfitojmë ne duke bërë gjërat të gjitha nga pak? Mendoj se duke bërë nga pak një gjë e përfiton atë siç duhet? Jo, kur bëhet fjala tek sporti një herë, mendoj që nuk duhet të rish për shembull një ditë të tërë duke bërë sport. Do me thënë ti me ndonë që duke bërë pak nga të gjitha, gjithdo dit organizonë. Se po i bërë të gjitha, një dit po, një dit jo, jo harova, jo bërë, jo përtoj, nuk ka... Do me thënë ti me ndonë që të bëjmë të gjitha gjërat nga pak, por duke i dhënë gjithë të cilës gjë që bëjmë rëndësin dhe kohën që duhet për të na shërbyrë. Si të duke të Daniel këtë projekt? Shumë i bukur, me shumë vlerë. Me shumë vlerë, ti si e menaxhon kohën tënde? Kuptohet që tani pak nga të gjitha. Pak nga të gjitha dhe ti. Tani kuptohet që dikush nga ju që mund të ketë edhe një pasion, kuptohet që pasionit mund t'i kushtoj më shumë kohë, sepse sigurisht i kushtosh kohë pasionit është absolutisht kohë e kaluar shëndetshëm, Por që e ke të rëndësishme këtë menaxhimin e kohës kur bën mësimet. Po sepse nëse ne fokusohemi diçka të gjithë kohës në diçka, ne duhet t'i alternojmë gjërat, pak sport, pak shëtitje në natyrë, edhe pak televizor ne mund të shikojmë, por jo gjithë kohës. Do me thënë, e meriton Duart Rokitjen. Do me thënë ti, Daniel, i e kundër atyre që thonë që shqiptarët e humbasin kohën kotë, e shpërdorojnë kohën? Jo, jam kundër atyre. Po, se ne menaxhojmë mirë kohën. Po. Ne që jemi këtu në studio të paktën, ë? Bukur. Elsi, edhe ti merresh me sport më duket, se ke një fizik kështu të formuar nga sporti? Po. Po, mua më pëlqen më shumë nga sportet, më pëlqen basketbolli. Edhe ti basketbolli? Po. Sa bukur. Kështu si Ana. Edhe po nuk ri gjithë ditën duke luajtur basketboll, vetëm një orë ose dy orë në ditë. Shumë mirë. Pjesën tjetër pasaj me mësime, me ndonjë... Po, bëj mësime, jam edhe në shkollë, bëj studimin në shkollë, pasaj dalë dhe luaj me shokët për jashtë. Luan për jashtë në natyrë, po. Basketbol apo futbol apo çat jetë? Futbol, basketbol, varet. Bukur. Po ti Hana, si e menaxhon kohën? I kushton shumë kohë të bërit të mësimeve, apo të pëlqen më shumë të luash? Pak nga të gjitha. Edhe ti pak nga të gjitha? Pa. Shumë bukur. Mua më pëlqen që të katër fëmijët në studio e menaxhojnë mirë kohën. Do me thënë, brezi që përritet, nuk do të humbas kohën kotë. Dhe ato gojdhënat që shqiptarët e shpërdorojnë kohën, do harohen deri atyre, me siguri që po. Është momenti miq për pak çaste publicitet, do të kthehemi për të vijuar me projektin e bukur të Anës, për të marrë edhe opinionet e miqve të rritur të mbrëmjes sotme, kështu që qëndroni me ne, do vijojmë të jemi po kaq interesant sa që filluam emisionin. Publicitet, qëndroni me ne. Jemi këthyrë, miq, jemi këthyrë në Tangram, në pjesën e dytë të programin, me falenderime për shkollën Albanët, dhe shumë të emocionuar nga projekti Janës, po edhe këshu duke reflektuar jemi gjithë, për të mos humbur asë një minutë kotë. Erindi, shumë i bukur këtë projekte. S'po të mbante vënd, dojë gjithë kontë flisje. Nuk, dojë flisje para Anës, imagino. Para Anës, fuku. Se prava kuindave, kur e morave që Ana kështë diçka për konë. Shiko, dhe të bëj një fjali që mund të duket shumë e çuditshme dhe ndoshta për të fryrë portalet, po është e vërtet. Mos menaxhimi i mirë i kohës na krijon një ngarkesë të paparë emocionale, shpirtërore, e cila na krijon patjetër stres. Stresi është patjetër një nga format më prezente të krijimit të sëmundjeve dhe menaxhimi keq i kohës praktikisht në smur. Fiks. E bëra çik tragjike, tani do dalë te pjesa realistike dhe pastaj në fund tek. Po tani do na shërosh tani. Si do shërohemi nga kjo? Po diskutojmë me kolegët pak më parë. Neve gjatë gjithë që të jemi të qartë një, ka shumë më njerëz të cilët harxojnë kohën kot.
Dhe ky nuk është një problem vetëm shqiptar, pavarësisht se këtu është miqësuar, mm-hmm. dhe ne e ndjejmë, por edhe në mes të Washingtonit, dhe në mes të qyteteve më të emancipuara të botës, ti shikon në përstacionin e metros nga 200-300 njerëz të shtrirë që rinë kohë dhe janë bohema dhe nuk e menaxhojnë kohën fare dhe sipas të mos menaxhimit kohës as punojnë, as fitojnë, as bëjnë një jetë dinjitoze. Domethënë nuk është një sëmundje shqiptare. Njerëzit janë ndarë në kategori. Ka njerëz cilët janë të obsesionuar dhe duan që kohën e tyre ta menaxhojnë mirë. Ka njerëz cilët kohën ja lënë në dorë kohës. Dhe koha vetë ta menaxhojnë kohën. Tani unë futem te ata njerëz cilët në jetë, në moshën e Anës, Danielit, Elsit dhe Hanës, përpiqesha t'i bëja gjitha nga pak. Doja të kam qenë 8 vjet portier, kam qenë kampion pingpongu, po doja t'i bëja edhe kitarze, por në një moment caktuar kur edhe pse ti je shumë i vogël për të vendosur gjëra shumë të rëndësishme në jetë, ti do të marrësh një drejtim në jetë. Do bësh mjek, do bësh psikolog, do bësh specialist komunikimi, do bësh inxhinier etj etj. Në këtë moment, ajo çka duhet të them fëmijëve është këtë kohë që menaxhoni kaq bukur me gjitha nga pak, menaxhoni shumë mirë deri 18 vjeç. Mbas të 18-tave do fokusoheni tek ajo çka do bëni kur të rriteni. Mbasi të bëni ajo gjë që doni të bëni kur të rriteni, do futeni në punë. Do fokusoheni te puna, se jeni të rinj pa eksperiencë. Në momentin që do bëni me eksperiencë në punë, do bëni me familje, jeni pa eksperiencë familje. Në momentin që do bësh me eksperiencë familje, do bëhen fëmijë për fëmijë, kështu që gjithë jeta duhet njeriu të ditë menaxhojë mirë kohën. Gjithë jeta është menaxhim kohe. Se vjen ai momenti i trafikut, ngelemi në trafik në erin. Dhe ai është menaxhim i keq i kohës, nisëm shpejt nga shtëpia. Është menaxhim i imi keq. Ah, bukur edhe kjo më rëton për trafik. Ti edhe kjo. Vetëm do të them që ta kemi sinqert, un mendoja që nuk ishte çështje menaxhimi i kohës, trafiku dhe nisi gjithmonë vonë dhe arria vonë dhe stresosh në trafik. Një ditë ndalë polici. Dhe më vuri gjobë dhe i thash, jam vonë. Pikërisht plako, tha, nisu shpejt nga shpejt. Dhe pas më tha policit, thashe, di që pas ka të drejtë policit. Di që ka të drejtë policit në herë. Kur në e di që në x mjë ka trafik, do të nisëm shpejt. Dhe unë e përgëzoj jashtë zakon i shanën për, sepse ka kapur një pikë nevralgjike ku fillon qedimi për një jetë. Ne i ndajmë njerëzit, ky është i sukseshëm, ky është i pasukseshëm, ky është dështak, ky rikot. Dhe te kjo pjesa, çfarë është vetë vete? Menaxhimi i kohës është. Kush menaxhon kohën është i sukseshëm jetë, kush menaxhon kohën është i pasukseshëm. Kush menaxhon kohën arrin menaxhoj dhe parat, dhe shokët, dhe miqtë, dhe familje. Kush nuk menaxhon të parën kohën, nuk menaxhon dhe të tjerat. Sepse imagjino tani nëse unë jam menaxhë shumë mirë familjes, po harroj të shkoj familjes sepse unë menaxhoj kohën 3 ditë në Euro Loto. Unë nuk bëj menaxhë mirë familjes pse. Sigurisht. Kështu që nga koha fillon, nga menaxhimi i kohës fillon çdo gjë me menaxhimin e kohës, për studio, menaxhimin e kohës, për sport, menaxhimin e kohës. Po vendosen edhe ca prioritete dhe kjo pastaj mund ta bëjmë më eficient në mënyrën se ta përdorim. E mbretëreshave në gjithë mënyrën se si ne e ndërtojmë jetën tonë. Praktikisht ishte shumë e rëndësishme. Unë e thashë pak parë, unë kam lexuar një filozof Senekën, i cili shkruan vetëm për kohën dhe për mënyrën se si koha na merr kohën neve ose se si ne do t'ja marrim kohën kohës. Se po ta shikosh në vetvete, koha nuk është një gjë që po ta shikojmë në kontekst filozofik, koha është tashmë, ikim ne. Me qartë. Dhe në meqense koha që nga një gjë që rika statike dhe ora është një marrëveshje. Kalendari është një marrëveshje, mileniumi është marrëveshje, dekada është marrëveshje, shekulli është marrëveshje. Atëherë ne që jemi duke ikur duhet të menaxhojmë veten mirë. Kështu që në vetvete nuk është koha si orë, është ne, vetja jonë. Nëse nuk e menaxhojmë veten, një ditë do shkojmë te 10 do themi çfarë bën jeta asgjë. Kush ndjet krenar për ekzistencën tënde? Askush. Pse? Se s'kemë menaxhuar kohën në vetvete, s'kemë menaxhuar atë çka përfaqëson ti. Je dakord ti Ana me këto që tha zotria? Po, jam shumë dakord. Është në një linjë me ty. Po, në një me këtë ide. Ëh. Rrofsh. Ta për. Ëh. Është pikërisht aty ku doja të dilja dhe unë. Bukur. Mos mi merr të gjitha gjërat herën tjetër. Shiko, unë të lashtë të zonjë, pasaj kola. Se duatë të ndjenë sa Ana tani. E kuptoj, shumë mirë, shumë bukur. Si të dukë? Zonja Liqo, ky projekt. Në fakt edhe unë pata një moment që doja të ndërhyja të Ana, po do bëheshim shumë pasaj që ndërhynim. Mm-hmm. Shprehin që Ana ka dëgjuar, koha është flori, që të gjithë e kemi dëgjuar shumë, nuk moshën Anës mua ma thonë të gjithmonë në naime, edhe më thoshte koha është flori, është e vetme e gjyshë nuk kthehet kur në brapsh, do në shëgjëroj për gjithmonë dhe mua më vjen shumë mirë, që në moshën e Anës një mesazh kaq i madh përcillet në mënyrë kaq të bukur, në mënyrë kaq fëminore. Ama dua të them diçka, që për teknologjia vërtet shumë herë shihet si një mënyrë që na merr kohën, të gjithë jemi para tabletit, të gjithë jemi para telefonit, por teknologjia është një mënyrë shumë e mirë për ta menaxhuar kohën edhe më mirë. Të rinjtë e qendrës tonë na kanë dhënë ide të reja dhe na kanë mësuar shumë në fakt që ka mënyra të ndryshme për ta menaxhuar shumë mirë kohën nëpërmjet teknologjisë.
Kështu që teknologjia nuk duhet keq interpretuar, edhe unë i sugjeroj anës edhe të gjithë fëmijëve që të ecin me këto hapa, të eksperimentojnë në fusha të ndryshme të jetës dhe në momentin që ato e gjejnë ato që i pëlqen vërtet shumë, në moshën 18 vjeçare, siç tha dhe Rindi, duhet të fokusohemi më shumë tek ajo që na pëlqen më shumë të bëjmë. Dhe pse jo, të mos keq interpretojmë informacionet që marrim dhe teknologjinë, por t'i përdorim të gjitha në favorin tonë. Të marrim të mirat. Teknologjia është një ndër këto. Bukur. Që ne mund ta përdorim shumë mirë në favorin tonë. Mm-hmm. Të falenderoj, Ana, për mesazhin. Reflektuese edhe për ne ky projekt, edhe për ne të rriturit. Tamam, Ana më bëri të mendoja edhe mua në fakt se duke qenë që un punoj me një organizat për fëmijët, ndonjëherë i mbir më thotë që mami, a do kthesh sot mbasi të iki dielli apo para se të iki dielli? Edhe disa herë ne e përdorim kohën, e zëm kohën, jo me gjëra jo kot, por e zëm me gjëra që nuk janë më të rëndësishme për jetën tonë. Kështu që ashtu si që tha edhe Gjagji më përpara, shumë e rëndësishme që në kohë të ndryshme, ta përdorni kohën me gjëra që janë të rëndësishme në atë kohën tuaj. Tani që jeni të vegjël, do e përdorni duke mësuar, duke bërë sporte, duke luajtur kohën me shokët dhe me shoqet, kur të rriteni pastaj me familjen edhe me miqtë. Nga ana tjetër, është shumë e rëndësishme që ta kalojmë kohën edhe me njerëzit e tjerë, edhe me ata personat që ndoshta të tjerë nuk duan të kalojnë kohë. Edhe kjo është një mënyrë tjetër e të kaluarit të kohën mirë. Mm-hmm. Edhe kjo po. Edhe kjo po, dhe shpesh herë të mirë në tangram në fakt, vinë dhe shpalosin gjithë dashamirësinë e tyre për të marrë pjesë në jetët e fëmijëve të tjerë, të cilët janë ndryshe nga ata dhe këtu kemi pasur shpesh. Dhe këtu dua të lavdëroj edhe punën e organizatës suaj lidhur pikërisht me këto iniciativa që janë shumë të rëndësishme për shoqërinë tonë. Një shoqëri e emancipuar nuk mund të jetë nëse ne nuk do të jemi të gjithë të përfshirë në respekt të drejtave të njëri tjetrit dhe në atë çfarë ne jemi. Bukur, Ana, kishe diçka tjetër, zotja japë më fjallën e Rindit, në pjesën... Në qasë për ta jirin, do të nga së më profë. Okej. Doja të thosha edhe që teknologjia është një mënyrë e mirë për ta menaxhuar kohën, po disa po të merë rryma me vete, për shumbull unë, kur futem edhe tani në teknologji, o dori 2-3 orës nëse... Të merë ajo, inercia e asaj, s'ka faj. Pastaj kur shikoj orën, kanë kaluar 2 orë. Ofte, kaloj. Kështu që e ke kufizuar vetë atë kohën e qëndrimit në internet ose në marrëdhënien që ke ti me teknologjinë. Po, vë një zile aty tani edhe... A ditur ta menaxhoj. Si në shkollë. Edhe Bill Gates, fëmijës së tij, në fillim i linte akses në internet në 45 minuta në ditë. Po. Që ishte mjeshtër e saj. Edhe ky është informacion i shpërndar goxha në rrjetet sociale. Ja vinte zilen mbas 45 minuta, jo mbas 2 orësh, Ana. Zilen, 45 minuta në internet. Sa një orë mësimi. Aq, ëh? Pastaj basketbol do luash një qikë më shumë, kam përshimi se të pëlqen të ajo pjesë. Pëlqen. E kam nisur që vjet basketbolin me presorin. Presori është shumë i mirë dhe na e merë gjithmonë si loj. Gjithmonë në shumë i mirë me ne, po unë nuk e kam pëlqyra asë njerë sportin. Ja ta them këshu. Këshu hapur, ta them këshu hapur, thot anë. Asë njerë, pastaj kur shkova në basketbol, presori më ka qenë shumë i dashur, do më thënë, të tjerë t'ja bërë kur luanim ne, akoma unë isha e repar, të tjerë më thoshin, jo, kjo e bëri gabim, faul, pastaj presori thoshte, jo, akoma është që... është duke u servitur, sapo ka ardhur, duke mësuar. Nuk, akoma nuk di, edhe më pas pa tani që shohë unë, kanë ardhur të tjerë, edhe ndë njëherë mendoj, a, sikur të kem qenë unë, fix. Dhe ndërkohë ti i mbështet të rinjtë që vinë, pavarësisht se sot ti dinje ti bënje shumë mirë koshat, ti i mbështet të rinjtë që vinë, edhe në qofse bënje gabim në fillim. Po, pa tjetër. Sepse do mësojnë. Mirë, më thua një gjithë të vërtetën fare, po fare. Me qëfar të pëlqen të hargjosh më shumë kohën? Jo të hargjosh në kuptimin jo të keqë? Po. Me qëfar gjëje do të merësh më shumë që nuk e shikon si kalon ora? Unë e them, unë e dua ta menaxhoj kohën duke ngrënë akullore. Po vdes të hargjosh kohën. Akullore do aja tër ditën, unë po të kisha mundësinë. Por ti, Ana, e kompenson me aktivitet sportiv.
Sigurisht. Mund të hash dhe akullore. Po jo tërë ditën amasë. Të menaxhuar mirë edhe akullore. Cila është një gjë tjetër që ke qef ta bësh gjatë ditës përveç akullores? Sportet, sikërcimi dhe basketbolle. Po nga lëndët në shkollë, kush të pëlqen më shumë? Matematika. Matematika? Po. Do me thënë, unë kam shumë besim që Ana, këtë projekt nuk e ka sjellë rastësisht, por e menaxhon kohën mirë, ose ka për ta menaxhuar mirë dhe në të ardhmen, duke qënë se i pëlqen dhe matematika, dhe ta menaxhosh kohën matematikisht mirë, kjo pasa është një tjetër standard, Ana. Faleminderit shumë për projektin e dashur. Unë të ftoj të jesh e vëmendshme edhe për projektet e shokëve, sepse sigurisht e dua dhe mendimin tënd, siç ata dhanë mendim për projektin tënd, okay? Në rregull, zemër. Daniel, është rada jote. Të gjithë fëmijët që janë të apasionuar mbas teknologjisë dhe nuk mund të ndodhë ndryshe, sepse në kohën që jetojmë, ata janë tashmë pjesë e pandar e dëshirës për të qenë pranë teknologjisë. Dhe sigurisht, në me që kemi edhe Marinelën sot, do fokusohemi tek të mirat. Ose keni thirrë dhe Marinelën. O, sigurisht, sigurisht, nuk do të asgjë rastisht. E thamë që në fillim. Marinelën dalë me detyra që këtu sot. Sigurisht. Kështu që, Daniel, jemi gjithë sy e vesh në projektin tënd. Publiku t'ju prezentove si një djali mençur, si 20 vjeç që je, u prezentove në rregull. Në fakt, miq, jo, Danieli është vetëm 9 vjeç. Në klasë të 4-të është vetëm 9 vjeç. Por do të na tregoj sot se si një njeri që është 9 vjeç, normalisht është fëmijë, mund të jetë edhe shkencëtar. Edhe shkencëtar i lindur. Në fakt unë besoj tek ata që bëhen, po ndonjëherë njerëzit lindin me një vlerë të caktuar, me një talent të caktuar. Dhe kam përshtypjen, mami dhe babi të kanë konceptuar, me që babi është inxhinier, edhe të kanë konceptuar mirë për të bërë kështu, ndoshta, jo në një hap me teknologjinë, po pse jo edhe një hap para teknologjisë. Dhe jam shumë e lumtur që e them këtë, Daniel. Mirë se erdhe në Tangram, zemër. Faleminderit. Dhe më trego pak kur është Shqipëria më e mirë për ty? Shqipëria më e mirë është kur ne dim të përdorim të gjitha. E alternojmë çdo gjë. Një prej gjëja që ne duhet alternojmë është dhe teknologjia. Teknologjia, pas teknologjisë ka ardhur është gjithë gjëja. Unë po këtë herë po flasë për robotët. Mua më pëlqejnë shumë robotët sepse mund të bëjmë punë të ndryshme. Si për shembull, kur duam të transportojmë diçka, një objekt të madh, robotët mund ta bëjnë atë në të ardhmen, nuk po them dot tani në këtë kohë, por në të ardhmen ne mund ta bëjmë atë. Ose edhe për gjëra të ndryshme, për mund të bëhet një robot i zgjuar që të thotë matematikën, të shpjegoj, një robot të arsimor, një robot që mund të rri me fëmijë, mund ta edukoj atë. Një robot grua ta marr për shkak, mund të kemi një robot për grua? Jo, këtu së ndimojmë do të thoj, Erindit. Duhet të gjesh një grua grua ti, jo një robot grua. Ndërkohë të ruajmë dhe anën njerëzore. Po, jo vetëm teknologji. Roboti nuk e zvendëson dot njeriu. Një grua. Po, që të për një grua. Ne nuk e zvendëson dot atë, por ne mund të barim atë si një gjë të dytë. Një robot mund të krijohet që mund të kujdeset për një fëmijë. Nëse në këtë kohë nuk mund të krijohet dot, por në të ardhmen teknologjia mund të avancojë dhe mund të krijohet. Asistente. Po, në fakt, ndoshta po, mos ndoshta ky roboti na i trem fëmijën, apo jo? S'ka shanse që një gjë teknologjike ta trembi fëmijën. Jo, s'ka shanse. Ne mund ta krijojmë si njeriu, vetëm si robot me teknologji nga brenda, jo me organe. Bukur, më pëlqeu. Mirë, Daniel, mendon që të ndjekim në këtë moment materialin që kemi xhiruar? Ne ishim në shkollë në Danielit në fakt, në klasën robotikës ku edhe Tetamira që nuk ka ndonjë marrëdhënie kështu dashurie të madhe me teknologjinë, marrëdhënie kështu respekti reciprok. Po jo dashurinë, nuk bëhet fjalë, ndërsa Danieli do na tregoj pasionin e madh që ka për këtë fushë dhe nëse më lejon, Daniel, duhet të them vërtetën publikut, jam mrekulluar me mënyrën se si mësuesja punonte me ju, punonte me ty për këtë pjesë, dhe se sa bukur ti na krijove gjithatë ambient teknologjik, por që ishin minuta të kaluara shëndetshëm në fakt. Ndjeki materialin miq, na ndiqni, është interesant.
Daniel Bekteshi, 9 vjeç, Shkolla Turgut Ozal, Tiranë. Programimit. Në shkollën tonë erdhi një lëndë e re, robotik. Ne punojmë me programimin edhe me robotët që janë M-Bot, është një robot arsimor për shkollën tonë. Roboti ndërtuar deri në fund. Pjesët e robotit janë truri i robotit, dy sensorët që janë ultrasonik, një sensor nga poshtë që është line follower, ka dy motorë që komandojnë dy rrotat, edhe gjithë këto lidhen në trurin e robotit. Truri i robotit është si truri jon që i komandon të gjitha. Ta shohim nëse e kemi ndërtuar sakt robotin tonë. Sensorët ultrasonik shikojnë nëse kanë të një pengesë përpara dhe ato e shmangin atë. Shqipëria më e mirë ku ne zbulojmë shkencën dhe teknologjinë e së ardhmes. E ndoqëm dhe projektin. Ishte shumë interesant, Daniel. Jam shumë e sigurt që bashkëmoshatarët e tu na kanë ndjekur me shumë vëmendje në këtë moment. Po edhe të rriturit që ata që merren me kështu me programime, me gjëra. Them se duhet të kenë treguar interes për këtë projekt. Faleminderit. Sa i do robotët ti? Më trego pak. I dua shumë, më pëlqej sepse ato mund të përdorin për diçka të mirë, mund të arsimojnë, mund të bëjnë gjëra të ndryshme, më pëlqejnë shumë. Mund të jenë gjëra mund të jenë diçka që në të ardhmen mund të përdoren shumë mirë. Ti, unë jam e sigur që e ke të lidhur edhe të ardhmen tënde me teknologjinë, po ndoshta në një gjë specifike këshu për profesionin, ke që tani diçka këshu apo? E ke idenë? Po, programues. Programues, po s'ka se si tjetë ndryshe. S'ka se si të ndoshtë ndryshe. Dhe Samir... Ideja është e qarta, unë fjallë në teknologji e kam dëgjuar në vitë të tre gjimnazë dhe nuk e thëja do të që i kisha lëndë. Imagino. A i teknologjinë e ka si buka me që ha. Unë kam krijuar dhe një prototip të vogël, kë nuk është i programuar, por është thjesht mekanik që mund të eci. Tani do kemi pak nevoj që kamera të afrohet atje. Ajo është diçka e bërë nga duart e Danielit. Daniel, ma trego çfarë është ajo. Kjo është një si tip makine që mund të eci vetë, mund të eci. Unë kam ndërtuar nga një motor që ka marrë nga njësia qendrore e kompjuterit, qelës edhe një bateri 9 volte. Po ku i gjete këto gjërat? Unë i mora, sepse i kam të gjitha në shtëpi, i ruaj. Ja prish edhe babit kompjuterat, ja merë. Me siguri. Tapa ti ka marrë nga, tapa bidoni janë, po shërbejnë shumë mirë për rota, edhe që të rotullohen ka vënë pipë edhe një shkop, edhe të gjitha e kam bashkuar bashkë. Kjo shpikje pas ka të bëjë edhe me riciklimin, kam përshtypjen. Më thënë... Jo gjeti vëndin tapave. Danieli ju ka gjetë vëndin shdo gjëje, ha? Nuk është dha që vështirë të ndërtosh. Dy tela lidhen me motorin,
edhe dy tela janë të bateris. Një tel të motorit e bashkoj me telin e bateris, edhe dy, një tel që nga mbetet i bateris, edhe një tel i motorit i lidhim të dyja me qelsin. Si që nga vështirë më burë, që thot? Është shumë e vështirë për ne që e shohim, po për ty që e ke bërë sigurisht është gjë e thjesht. Po, çfarë ndodh tash me atë, ecën ajo? Po, kjo ecën. Po ta ulim në tokë dhe t'i japim komandën që kjo të eci, kjo mund të eci. Sa shpejt që iku. Na iku, na mori studio në bar. E, ç'a shpejtësie pas ka kjo shpejtësinë e Ferrarit? Ë? Është para kohës. Është para kohës. Sigurisht që është para kohës. Nëse kjo gjë e vogël mund të ndodhë në kohën tonë, ka ardhmën e më të të shumë gjëra më të mëdha dhe më të shpejta, që mund të bëjnë punë shumë të ndryshme, mund të jenë dhe arsimor dhe për teknologjinë dhe për të gjitha. E jashtëzakonshme. Daniel, na le pa fjalë, mor djalë. Ë? Është kështu këta Marinela? Në fakt, unë mendova që kjo ishte pjesa ime për të folur, po vërtet që ngela pa fjalë. Edhe duhet ta them dhe unë publikisht si Ana, që Danielin nuk e lë të na shpëtoj nga qendra jonë. Të doli dhe një punë që tani ty. Ë? Se thash, unë jam 20 vjeç, nuk jam 9. Sepse ne në fakt në qendrën tonë ofrojmë programe trajnimi për të rinjt edhe për fëmijët, por jo vetëm të ofruara nga mosha të rritura, por edhe nga vetë fëmijët. Kështu që unë e ftoj Danielin patjetër mbrapa kuintave do bëj një bisedë të shkurtër me të, e propozoj shumë për robotin dhe më pëlqeu në fakt se roboti i përzgjedhur në insert ishte i goditur sepse kishte edhe një ngjyrë të ngrohtë, si që është ngjyra rozë dhe njërzore, për të mos e parë robotin vetëm si një gjë të ftohtë, të paprekshme që na prish marrëdhënien njërzore. Të përgëzoj shumë, Daniel, më vjen shumë mirë që në moshën tënde ka fëmijë kaq të talentuar, edhe në fakt edhe unë njësoj si rindi në moshën e Danielit, nuk e dija fare se çfarë ishte teknologjia, që më vjen shumë mirë që Danieli është kaq i fokusuar dhe kaq i qartë në idetë e tij. Edhe kaq i mirë mbi të gjitha. Sikur të gjithë programuesit ishin kaq të mirë se Danieli, unë jam e sigurt që do shpikeshin vetëm robot pozitiv, vetëm për të ndihmuar njerëzimin të ecë përpara, jo për gjëra të tjera. Daniel? Faleminderit. Faleminderit ty. Mirë, është momenti për pak publicitet. Do kthehemi sërish të vazhdojmë me robotët e Danielit, edhe me mendimet e miqve të tjerë të rritur në mbrëmjen e sotme, edhe me mendimet e shokëve të Danielit, janë shumë të rëndësishme edhe ato, apo jo Daniel? Pak publicitet, miq, qëndroni me Ora News. Në Tangram, me falenderime për Albanët dhe me projektin shumë të bukur të Danielit, ku jemi direkt e mendimi që do të japë Erindi, sepse Erindi sot nuk po e mbaka vëndit. Erind, është koha për fjallën tënde, po. Po të kisha qërë në emision para një muaj, nuk do kisha shumë gjë për thënë, për Danielin. Para dy javësh, qëlloj të jem në zyrat e NASA-s, në Florida, ku kam parë vlerën reale të robotikës. Wow! Ku kam parë se si... Herën tjetër do marrësh me vete Danielin. Po, këtë dhe thërë. Se nuk të lëm të ikësh. Ku kam parë se si njërës që në moshën e Danielit rekrutoheshin për t'i shërbyer NASA-s dhe fitonte një në 9000 njërës. Që nuk të moshë. Ashtu, e? Dhe njërësit mbylleshin në thonjë za në NASA dhe dilin pension në NASA ku bëni studime sepse teleskopi është robotikë. Gjithë pjesa e raketës që do ngrihet në hapësirë ka pjesën e saj robotike. Pavarësisht se ne e konceptojmë sikur NASA dhe raketat janë një gjë që jetojnë jashtë hapësirës tonë, ato shërbejnë vetëm për përmirësimin e cilësisë në tokë. Sepse ne duam të shkojmë në një hotel në Durrës që na nis një shok location, por location i çfarë është vetvete? Nga hapësira na vjen këto oportunitete GPS-i, edhe celularin vetvete kishte lindur si nevojë e komunikimit njeriu nga një hapësirë të caktuar në hapësirë tjetër. Kështu që atje kam parë vlerën reale të robotikës dhe tani do ta ekstrapoloj gjithë diskutimin asaj çka pash në tek Danieli këtu. Mua më vjen shumë mirë që në Shqipëri pas ka njerëz si Danieli në një situatë ku ka një ekspansion njerëzish të cilët studiojnë për juridik. Dhe shqyqyqe në këtë vend ka ca njerëz që shqetësohen për ca vepra konkrete, Danieli ka në kuti një vepër konkrete. 9 vjeç. Ka një vepër konkrete. Unë jam 32 vjeç dhe s'kam në kuti një vepër konkrete. E kam shumë sigurisht që po them. Por, kjo histori ka dy anë. Kjo medalja ka dy anë. Medalja
e parë është ana pozitive që Danieli 9 vjeç del në televizor dhe promovon veten për këtë punë, që është e jashtëzakonshme. Fix. E para ane medaljes. Medalja e dytë është që me gjithë konsensin e Marinelës, e cila do ta rekrutoj Danieli në qendrën e saj dhe që nuk ka nga të shkojë. Unë besoj që njerëz si Danieli pak gjasa kanë që të shërbejnë Shqipërisë kur Danieli tiet moshën time. Sepse këta njerëz vinin rekrutojnë të huajt. E marrin Danielin, kam pas kushurin tim. Inxhinierin tim ishte natyrë Danieli, sot është inxhinier gjermani, e rekrutuan në ajër me një email. Dhe unë besoj që këta njerëz do Danielin që... zona i marrin as kollajne jo. Po, ata janë tjetër medalje. Si që është zemra? Sikur në Shqipëri ca njerëz të Danielit të rinë dhe të kontribuojnë, siç unë kam vendosur të rinë në Shqipëri, por arsye mund të kem patur ofertë për të ikur kudo qoftë, siç unë kam vendosur të kontribuojnë në Shqipëri, sikur ca njerëz të Danielit të rinë dhe të kontribuojnë në Shqipëri, unë nuk po them që ne do bëjm nas. Pse kjo është ne do fitojmë sa vitet humbura kohë. Kjo është delirancë, kjo është delirancë dhe utopike. Por aman, ne kemi një pasuri sot që është mendja e njerëzit, të cilën nuk e shfrytëzojnë. Po të shikosh Japoninë, Japonia nuk ka asnjë resursi. Dhe ata njerëz u mblodhën dhe thanë, "Okej, ne s'kemë asnjë resursi. Ç'do të shfrytëzojmë? Do shfrytëzojmë mendjen." Dhe në një situatë si kjo e sot në Shqipëri, ku pa se ne themi që Zoti na ka bekuar që natyra ka bukurë të tjerë, ne po nuk shfrytëzojmë mendjen, ne na harrojmë natyrën, të cilën e shkatrojmë me sukses të plot prej 30 vjetësh. Dhe ne duhet absolutisht të japim vlerën e duhur mendjes dhe idejve. Një 9 vjeç që ka këtë artikulim teknik dhe shkencor, ky vend bashkë me mua, se un jam pjesë e problemit në rast, për mos thënë sigur jam pjesë e zgjidhjes, un jam pjesë e problemit që jam njëri që ndonjëherë bën pesimist, po un vet them që ky vend duhet i krijoj Danielit, dhe jam shumë serioz në këtë që them, të gjitha oportunitetet që ky njeriu as për pushim mos shkojë shtetit. Do të thonë në thonjza në një kontekst pozitiv ta izolojmë diçka të gjithë mira. Kjo është kjo Danieli kuptove ti këto? Kjo që po them është i provokuese dhe çike guximshme, po ma besoni që një shkollë jashtë, një njerëz që ka një robot dhe që nuk ka rëndësi e shpiku se shpiku, po mënyra se si ai e shpjegon gjën, si ta është shumë e thjesht, një tel këtu, një tel aty, një tel këtu, një tel aty, ma më bëmë mëndja network, rjetë që se kapa do farë, njëri që vetëm shpjegimi që ka ka që të rjetë shumë, pa tjetër që është kontingent për të rekrutuar nga shkollat e mendimit në Europë, edhe pse jo edhe në Amerikë, tjere tjere. Kështu që duhet jemi shumë të kujdesshëm për të ambajtur këto lloj kapaciteti. Mos e lëm Danielin as në pushimet shkoj jashtë, ë? Më thonë zgjatash. Po, patjetër. Më të ardhmen kam synim që të krijoj kompaninë time dhe dy të krijoj robot me inteligjencë artificiale. Që do të thotë? Që do të thotë, në kohët e sotshme, roboti nëse e pyet të bëj diçka, ai e merr si urdhë dhe do ta bëj atë patjetër. Ndërsa roboti që duhet të krijoj unë është që prapë të shërben ty, por ti nëse i thua ti bëj diçka, edhe ai e percepton atë që është shumë e rrezikshme ta bëj, ai nuk e bën atë gjë. Ose e percepton që është gjë e mirë, ai e bën patjetër. Edhe kështu, kjo është inteligjenca. Sa që ti sa po the, i parapriva unë duke thënë, duhet të jenë kaq të mirë programuesët që robotët e të ardhmes të jenë të mirë. Çka ka ndërmend të bëj ai? Që stër nipi yt, kur të bëj tangrami në Ora News mbas një 300 vjetësh, ti jemi gjithë robot me këtu. Edhe fëmijët janë robot artificial, ne ti jemi tritë artificial. Jo, nuk e kishte këtu. Po sa ai po krijon inteligjencën, e kupton çfarë po bën? Kurse kjo ana negative. Inteligjencën për të kuptuar të mirën dhe të keqen. Ana negative gjithë sa historisë është që duke u robotizuar shumë shoqëria, ne do bëhemi akoma shumë dëmbël. Jo, më jo, s'ka anë negative kjo. Me Danielin këtu ka vetëm anë pozitive, unë të premtoj. Isha nuk dëmbël. Isha nuk dëmbël. Në vijimësi të Burgosjes së Danielit, unë po ju them që ne në qendrën tonë kemi një projekt që është projekt rajonal, Regional Innovation quhet, ku i ndihmojmë të gjithë startupet apo fëmijët që vinë të marrin pjesë, të ndërveprojnë në mënyrë rajonale dhe presim që ta shtrim këtë gjithmonë më gjerë. Kjo është sa në ndihmën tonë dhe të pjesëtarëve, po aq edhe në dëmin e rindit në këtë rast, sepse rreziku që të na i marrin investitorët e huaj është shumë i lartë. Ne këtë vit në javën e inovacionit bashkëpunuam dhe bëm një panajir ku startupet në fakt ishin mosha më të mëdha se sa Danieli, sepse nuk është shumë lehtë të gjesh në moshën e Danielit të kaq të fokusuar dhe të qartë në atë që bëjnë dhe din të prezantojnë. Kishim të rinj që prezantonin punët e tyre reale të prekshme në një panajër që u bë tek piramida e Tiranës. Dhe unë shpresoj shumë që gjithmonë çdo vit e më shumë ne ta organizojmë dhe ta promovojmë më mirë. Edhe shpresoj shumë që vitin e ardhshëm të jetë Danieli aty. E kuptuam. Mund të them se diçka? Unë nuk e kish kuptuar që roboti mund të jetë ardhmja,
Por unë nuk e them kur që roboti mund të zvëndsoj një njeri, sepse kur nuk mund të programohet, do të ishë mirë sa programohet dhe një... që programohet, si që kryohet dhe njeri. Që kryohet njeri ju, e shumë e bukur ishte kjo. Ti e kur roboti s'ka më ta pushtuar botën. Sigurisht, sigurisht. Ata thjesht do përdorim për të mirën e botës. Bukur, e the ka që bukur sa s'ka ku të shkoj, Daniel. Danieli, me pëlqen shumë që po thua që robotët përdorim për të mirën e botës, edhe e ëndëroj Shqipërinë që robotët e krijuar nga Danieli të përdorim për të mirën e Shqipërisë, me ato të mira që mund të kenë robotët e krijuar nga Danieli. Kështu që mbaje këtë fokusin, edhe kur të krijosh robotët që do i shërbejë Shqipërisë. Sa mirë do ishte, ë? Tamam. Sigurisht na krijosh sa punëtorë për të qethur barin edhe për pemën do ishte. Ti shënoj këto kërkesat e këtyre, se kush e ti. Jo, mua më pëlqen shumë edhe fakti që Danieli, përveç se është i fokusuar, i mendon gjërat në të ardhmen. Do të thonë, ti jetosh sot dhe të mendosh për të ardhmen, nuk e bëjmë ne të rriturit. Jo, jo më një fëmijë. Sot se do të dalin këto fjalët e mia. Do të dalin fjalët e Erindit. Ba si dinë sot. Do është lingu sot. Jo vetëm që do ta mbaj, po do na mbaj miq edhe ne. Ne do mburemi nesër që Danielin e kemi takuar për herë të parë në emision, ë? Ok, Daniel, more mjaftushëm vlerësim për një vetëbesim i cili ka për të të shërbyer nesër për të bërë një shkencëtar i Zoti. Faleminderit. Për të shërbyer Shqipërisë dhe botës mbar. Faleminderit. Ok, si të duk projekti Danielit Mjana? Shumë interesant. Interesant, aha. Po në një farë mënyrë edhe i kundërt në pjesën time, sepse unë e kisha mos argjojmë gjithkohon me robotik. Po jo, ti e kishe mos rarëgjoj me teknologi, po je ka pasion atë. Dhe jo, kur është fjallar për pasion... Unë nuk po them gjithkohës robotik, se edhe unë nuk jam që sa vinë në shpi, robotik gjithkohës dalë balkon edhe në regulloj gjëra. Unë kur vinë në shpi, unë të harë drek, los, bëj detyrat, edhe robotikën hargjoj një kohën më të madhe, sepse ajo është pasioni që kam, unë e alternoj kohën, por edhe robotikën më pëlqen që ta mbaj më shumë. Sigurisht, sepse është një nga pasionet të tua. Elsi? Ma më pëlqen shumë të tema e Danielit. E Danielit? Por në një farë mënyre, robotika më ndikoj edhe negativisht në jetën njerëzore, sepse mjafton një çrregullim i telave në robotika, ai mund të sillë shumë dëme në familje. Ne po flasim për programusi Danieli. Një programusi Danieli ne e besojmë me symbyllur, për programusët e tjerë pastaj nuk mbajmë përgjegjësi. Për Danielin po flasim. Hana, si të duk të kjo projekt? Më pëlqeu shumë projekti Danieli dhe se besoj se kjo do rritë probleme kur të rritë Danieli. Nuk do ketë, sigurisht. Në dishka, ne mund të bëjmë robotin që nëse dishka shkon, a i direkt që aktivizohet. Pa shty për asgjë, pa bërë asgjë, a i mund të që aktivizohet. Një tel ku put, një tel shkoj gabim, unë gjitë me tjetrin, a i direkt që aktivizohet. E di qarë më pëlqe mua në gjithë histori, që ti në fund fare the, nuk mundet kur një robot, një diçka e programuar të jetë më perfekte dhe më... Po si mundet, sepse ne i kryuam robotin, si mundet që robotit të bëtë më i mirë se ne? E jashtë zakon. Programuar edhe salvavitën, e mendon dhe qëfar mund të ndodhe. Sigurisht. E mund të ndodhi pas. Jemi në momentin, jemi frymzuar mjaftushëm edhe nga ky projekt i shkencëtarit të Tangramit, por që do jetë nesër me shumë gjasë dhe ndoshta shumë e sigur të them këtë, që do të nderoj në botën mbar duke i dhenë vlerë, jo vetëm punës të ti, po duke i dhenë emër edhe vëndit nga i cili një shkencëtar i ri po lindë. Elsi, vim në projektin tënd i cili do na fut pak të ajo tani të pjesa njërzore, po të në thellësi të shpirtit. Atje ku të gjithë kemi nevoj të hymë her pasere për të ndjerë që jemi njërës, dhe si mund të ndjejmë këtë më mirë, se sa duke bërë disa veprimet mira, ashtu si që nën Tereza ka bërë. Tema ime për emisionin të ngram, ishte Shqipëria më e mirë ku ndjekim shëmbullin e nën Terezës. Ku ndjekim shëmbullin e nën Terezës. Jemi në fakt edhe në aktualitet të projektit të Elsit, të enten e kësa jave që po lëm pas, ishte edhe dita e Shën Terezës, dita e nën Terezës sonë të dashur, po që tashmë është një nën e dashur, një shenjt i dashur për mbar botën. Për shkak të veprave të saj të mira, vetëm kaqë. Shumë njerëz sot dalin në rrugë dhe kërkojnë fonda monetare, edhe shumë njerës ku kalën aty nuk ja hedhin fare shikim në atyre. Shumë njerës duhet të ndërgjëjsojnë dhe
nuk po them që t'i japim shumë ato më dha parash, mjafton vetëm një buzëqeshje dhe ata ndjen të lumtur. Ngrohtësi, dashuri është më e para së gjithave. Ata e kanë vetëm syt nga qielli, presin që të tjerët t'i ndihmojnë ata, sepse ata vetë nuk kanë arritur të zgjidhin gjë mirë. Dhe Nën Tereza ishte e fokusuar në pikërisht në shtresën më në nevojë të njerëzve, të smurve, të doptëve dhe kjo e bëri që të jetë një shenjë për mbar botën. Mirë Elsi, ne xhiruam idenë tënde dhe unë ftoj dhe miq që na ndjekin ta shohim çfarë ne kemi xhiruar dhe pastaj do kthehemi sërish me Elsin të shpjegojmë dhe të qëndrojmë pak tek kjo pjesë, tek njerëzoria, tek ajo që në fund fundit na bën të ndjehemi mirë dhe nëse vërtet e përdorim njerëzoren për gjëra të mira, edhe bota do jetë më e mirë. Ndjekim materialin. Elsi Hoxha, 14 vjeç, Shkolla Albanët, Tiranë. Shqipëria më e mirë ku ndjekim shembullin e Nën Terezës. Dëgjoj fjalën pamirësi, më vjen ndërmend gjithmonë Nën Tereza. Kur dëgjoj emrin e Nën Terezës, nuk besoj se ka shqiptar që nuk ndihet krenar. Edhe pse një popull i vogël numerikisht, i kemi dhënë botës një personalitet të klasit të parë në fushën e humanizmit. Vlerat e saj bën që Nën Tereza të bëhet qytetare e botës, mike e popujve, e feve dhe qytetërimeve të ndryshme. Ajo ja kushtoi jetën njerëzve në nevojë të varfërve e të sëmurëve. Për të nderuar këtë figurë të madhe, vetëm krenaria nuk mjafton. Me mira që mund të bëjmë është ndjekim shembullin e saj, të ndihmojmë të tjerët me mundësitë që kemi. Për këtë arsye, unë dhe shokët e klasës sime menduam të juvim në ndihmë disa fëmijëve që kanë nevojë për mbështetje. Mblodhëm veshje për ta. Mendoj se kur çdo njeri prej nesh të bënte pak, të gjithë së bashku mund të bëjmë shumë. Pamirësia nuk varfëron askënd, madje pasuron shpirtin e çdo njeriu. Por edhe nëse nuk mund të bëjmë gjëra të mëdha, atëherë le të bëjmë gjëra të vogla me një dashuri të madhe. Elsit. Elsi, më trego pak, janë aktivitete që i bëni shpesh në shkollën tuaj dhe specifikisht dua të di pak në lidhje me atë shoqen në shkollës tuaj, e cila veshi atë xhupin, si ka emrin? Klara. Klara. Trego pak. Ajo është një vajzë nga shtëpia e fëmijëve. Edhe ne, ajo i ka të gjitha falas në shkollë, ka bursë për shkollën tonë nga kopshti, deri në klasën e nëndë, përfëqirë këtu mëngjesin, transportin, drekan. Dhe më thënë, ka bursë nga shkolla Albanët, për gjithë, që kur ka që në kopësht, edhe deri sa të mbaroj ciklin deri në fund të nëndjeqares, e? Po. Dhe pjesa e aktiviteteve të kësaj natyre që ju bëni shpesh në shkollën tuaj? Shkolla jonë ka ndihmuar shumë njerëz, ka bërë aktivitete në shtëpinë e të moshuarve, madje ka dhuruar në një shkollë, që ndodhet në një fshat të Tiranës, ajo ka dhuruar shumë ushqime, veshje, dhe shumë gjërat të tjera të kësaj natyre, ka dhuruar për fëmijët që kanë nevojë. Organizojni të gjithë fëmijët e shkollës? Organizojmë të gjithë fëmijët e shkollës edhe mbledhim veshje, ushqime për tre fëmijë që kemi në jetim në shkollë. Ashtu, e? Bravo.
Regjia po na mundson edhe materiale fotografike nga aktivitetet në shkollën e Elsit, në shkollën Albanët, dhe mua më vjen mirë që shpesh fëmijët vinë në Tangram dhe tregojnë aktivitetin që bëjnë në shkollën e tyre pikërisht me këto iniciativa në shërbim të njerëzve dhe kategorive që kanë më shumë nevojë, që janë në pamundësi dhe që janë më të dobët. Para se të vazhdojmë, dua të flas pak me zonjën që vjen nga World Vision, sepse kam përshtypjen këtu jemi në të njëjtën linjë, megjithëse organizata World Vision nuk është më vetëm pjesë e bamirësive, ajo tashmë po e zhvillon aktivitetin e saj për të tjera gjëra të mira në shërbim të fëmijëve. Tani mua zemra po më re fort në fakt. Vërtet? Një duart trafiti vetëm për ty në këtë moment. Më re zemra fort në fakt, sepse zakonisht më re zemra fort për ato fëmijë siç Elsi përmendi. Nga një studim i fundit që World Vision ka ndërmarr, rezulton që 70,000 fëmijë në Shqipëri kanë aftësi të kufizuar, që nga të qenit në karrocë deri në kufizime të tjera. Kjo është statistikë e kohës së fundit? Kjo është statistikë nga një studim që ne kemi përfunduar në prill të këtij viti. Tregon që në mesin tonë kemi shumë fëmijë dhe shumë individ që kanë nevojë për vëmendjen tonë, dhe në fakt Nën Tereza ishte një grua e vogël, shumë e vogël, në fakt nga pamja nuk se do ishte aq shumë e admirueshme për ta parë, por me atë trupin e saj të vogël bëri gjëra të mëdha me dashuri të madhe. Edhe është nuk mendoj se ka më bukur kur ne si njerëz i bëjmë gjërat e vogla me dashurinë e madhe, si për fëmijët ashtu edhe për të rriturit. Si nga ato të dhënat edhe të ndihmuarit të familjeve drejt për drejt, edhe për te i kësaj. Edhe çdo ditë ne të gjithë dëgjojmë, mendoj shpesh të shprehen që Shqipëria është e vështirë që të ndryshojë. Në fakt, Shqipëria nuk mund të ndryshojë nga jashtë, nuk mund të vinë dot robotë që do krijojë Danieli ta ndryshojnë Shqipërinë, ato do mund të ndihmojnë pak, por nuk e ndryshojnë dot Shqipërinë, do e ndryshojmë ne Shqipërinë me ato gjërat e vogla, me dashuri të madhe, duke nisur nga ndihma që japim për fëmijët, për shpresën që nxisim në mendjen e fëmijëve, për dëmshurinë që nxisim te vetja dhe tek të tjerë dhe për sakrificën. Gjërat e vogla me dashuri të madhe kanë nevojë për sakrificë. Edhe nuk bëhen brenda 8 orashit të punës, as në ndritat e bukura të studios, patjetër që këto janë shumë të rëndësishme, sepse të gjithë mësojmë dhe nxitemi, por duhet që ashtu si Nën Tereza të shkojmë atje tek ata fëmijë që ju binte lëkura në Indi edhe në Kalkut për të ndihmuar, ose tek ai fëmia me karrocë, ne pam një foto të një vajze me karrocë aty që është shumë e vështirë. Unë kam qenë para 3 muajsh në një fshat të Librazhit dhe ishte një djalë, në fakt e kishte emrin Daniel, çuditërisht, dhe tani më kujtoa emri atij çunit. Ndryshe nga Danieli kaq i mençur dhe kaq energjik këtu, ai Danieli i Librazhit nuk mund të lëviste fare, nuk mund të fliste, nuk mund të ushqej vetë, duhet që gjithkohës mamaja e tij ta mbante në krah. Ishte rreth 1 orë gjysmë nga qyteti i Librazhit, dhe ashtu si Danieli, rreth 92% e fëmijëve që janë me aftësi të kufizuar në Shqipëri nuk kanë shërbim, asnjë lloj shërbimi për të ndihmuar në paaftësinë e tyre. Kështu që të gjithë ne mund të bëjmë diçka që t'i ndihmojmë sado pak. Patjetër ne, përveç se nëse Perëndia bën diçka me Danielin në fshatin e Librazhit, ta ngrejë në këmbë ta plotësoj trupin e ti, ne thjesht mund t'i përmirësoj mjetën. Dhe kjo është ajo që doja të inkurajoja Elsin për iniciativën e vetë dhe fëmijët këtu edhe të gjithë ne, edhe të gjithë shqiptarë që nga marës, përgjithsisht në Shqipëri ne kemi tendenze që duam të marim dhe kjo e kuptushme nga nevoja, po të bëhemi dhënës. Të bëhemi dhënës për Danieli në Librazh, të bëhemi dhënës për gjithë fëmijët e tjerë, ashtu si Nën Tereza ishte dhënëse. Elsi, çfarë të jep ty të ndjesh, çfarë të bën të ndjesh momenti që së bashku me shokët në shkollën tuaj të bënit të tilla vepra? Unë ndjej një dashuri të madhe për të gjithë ata fëmijët të cilët janë me aftësi të kufizuara, ose të cilët i kanë humbur prindrit e tyre dhe dua që t'i ndihmoj ata sa më shumë që të mundem. Dhe kjo besoj është dëshira edhe e bashkëmoshatarëve të tu, të shokëve të klasës, shoqeve? Po, të gjithëve.
Dhe unë kam ndjerë në fakt të në Tangram, gjithë fëmijët që vinë në Tangram kanë një lojë vëmëndje, nuk duhet të them keqardje, s'ka lidhje, ata ndjenë vëmëndje që këtë kategori fëmijësh, nërsa edhe njerëzish, të bëjnë, të ndjehen mirë, të pak të nduke i dhenë dashuri. Ajo që keni dhe mund të jepni edhe pa kërkuar ndihmën e dikujt tjetër, në moshën tuaj është dashuria, kështu që filloni jepeni, sepse nuk humbisni asgjë përkundrazi, fitoni, fitoni veten mbi të gjitha. Mirë, Ana, si të duk i projekt? Më duk shumë mirë, ishte një projekt që mua më la pa fjalë. La pa fjalë, dhe më ndonë që është mirë që herë pasere shumë mirë të kujdesemi, ashtu si që bënd të nën Tereza. Atë dashurin nuk e japi me lekë, nuk na duen lekë, po thjeshtë mund të japi me... Me zemër. Me zemër, japim. Sta në kushton asë gjë që për shumbull, ne kemi një me aftësit kufizuara në klasë. Një shok? Tuetori, po. Shok? Shok, po a i ka avancuar shumë. Më para a i nuk rinte do të vetëm në klasë, du e pa tjetër tezja ose mami, a një ri atje dhe shkruan, ka shok banke, mos ka ndikuar këtu edhe ajo dashuria që i jepni ju, ngërcia juaj, shumë e rëndësishme, edhe mos ndaloni së bëri. Asnjëherë. Bravo. Daniel. Ma më pëlqeu shumë, ishte një projekt shumë i arritur, me një domethënie shumë të madhe, për Shqipërinë, për gjithë botën, jo vetëm për Shqipërinë. Më pëlqeu shumë. Të pëlqeu shumë. S'kam çfarë të them. Bravo. Edhe Hanës me siguri i ka pëlqyer ky projekt. Po, më pëlqeu shumë dhe më pëlqeu dhe ideja që Danielit të këti Elsit me shokot e ti të klasës ndihmojnë të ato me aftësit të kufizuara. Edhe gjithë kategoritë që kanë nevojë për ndihmë. Bravo. Ju në shkollën tuaj bëni kështu aktivitetesh? Po, ndë një herë. Bëni dhe ju. Okej, shumë mirë. Më të shkëtë e diska të lute? Po? Shkolla jonë gjithashtu për një gocë tjetër në shkollën tonë që quaj Ilda, ka dhuruar një shumë për 25.000 eurosh, sepse kjo ishte bashkë me nënën e saj, ishte pas tre, edhe nuk ishte ku tjetë tonde. Bravo, sa shumë dhe sa mirë më vjenë që herë pasere ne të numurojmë vepra bamirësie të kuj do qofshin, cila do qofshin, kush do që i bënë. Ne mjafton që ti dim të kemi informacion dhe pse jo, kuna jepet mundësia të jemi në ekran, ti të regojmë, na bënë shumë mirë të dim që diku bëhen vepra bamirësie. Është stimuluse, është reflektuse për gjithë. Mirë, na kaloj shumë shpet edhe kjo pjesë miqë, pas pak momente është publicitet, do këthejmë sërisht të vazhdoj me Tangramin, me projektin e bukur të Elsit edhe pak me komentet e miqve të rritur, edhe me projektin e bukur të Hanës, ku, para se të shkojmë publicitet, dua të tërheq pak vëmendjen e rindit, dua të dëgjosh me kujdes. Vjen rradha jote. Pas publicitetit, pas publicitetit, qëndroni me Ora News. Falënderime për Albanët dhe kështu të frymëzuar me projektet që fëmijët na sjellin, me idetë dhe dëshirat e tyre për ta parë dhe për ta bërë vendin e tyre Shqipërinë tonë të dashur një vend më të mirë. Vazhdojmë tek projekti i Elsit edhe pak e ka fjalën Erindi. Okej. Siç tha kolegi Ankrau që unë do ta ngrenë një nivel tjetër, do flas për projektin e Elsit. Nëse dikush lind me probleme, ka gjithë jetë në predispozicionin që të ketë atë problem që ka patur që në lindje. Shoqëria jo, është një shoqëri që në tranzicion lindje me probleme. Dhe sot, ne konfliktojmë për pse më ngrihte pasqyrë, pse më zure parkingun, ziremi për dhe vrijemi për kanal e ujtë, nuk po të them historitë e pronave që për mendimin tim është më mirë të jetosh dhe të jesh i gjallë dhe pa pronë, se sa të jesh dhe me atë historinë e famshët pronave. Kështu që ne kemi lindur një shoqëri me probleme. Projekti që Elsi na prezantoi është më në fund lindja e një shoqërie pa probleme. Po pra, kjo që na solli Elsi është ilaçi. Kjo është shoqëria pa probleme. Domethënë, neve vim nga një sistem kolektivist ku të gjithë jetonin me njëri tjetrin
dhe tentuam të bëheshim individualista, po u të humanizuam. Dhe jesh individualist, nuk do të thot të jesh njëri që nuk e human. Ti mund të jesh individualist, shqetësosh vetën tënde, por shqetësosh dhe për tjerët. Kurse një çum njëri që s'ka humanitet, shqetësohet vetëm për veten e tij dhe nuk do t'ia di për tjerë. Tani shikoj Tiranën, meqense është dhe meqense më pyetësh për bashkëpunësinë, çfarë është bashkëpunësia? Bashkëpunësia është të gjithë njerëzit hyjnë në derë, e kanë shtëpinë parajsë dhe luks, deri jashtë derë, shkallët, tarraca, fasadë pallatit, lagështia, errësira, tëra tëra, janë batërdhipse, se gjithë njerëzit thonë, ç'më duhet mua, unë jam rregull brenda vetes time. Edhe Elsi brenda shtëpisë ishte në rregull. Pa i nxjerr ndihmat jashtë. Por ne nuk mund të vazhdojmë të mendojmë si një shoqëri e smur që themi ç'më duhet mua, ç'ndodh jashtë derës time, por ne duhet të fillojmë të mendojmë si një shoqëri humane ku themi un shqetësohem se çfarë ndodh mbas derës time, por aman siç më shqetëson familja ime, më shqetëson edhe familja kombëtare, që është vendi. Kështu që diferenca mes shoqërisë ku un kam lindur, që un jam rritur në klasë të, më fal, ç'a klasë, Daniel ç'a klasë është? Të katërt. Un në klasë të 5-6 ishte në 97. Dhe nga një shoqëri si e imja, e çhumanizuar, ku ne e dinim që në orën 3 filani do ishte një bombë para pallatit, e dinim. Një çudi e madhe. Ku shkonin në shkollë me qese me të tejdukshme që se na dukesh që mos dukeshin që kishim marrë në shkollë. Një shoqëri çhumane me probleme, po lind më në fund një shoqëri normale, e shëruar dhe që mendon për vetë, për te vetë saj. Të pëlqeu ky paralelizëm që bëri Erindi Elsi? Ëh? Do më thënë, mua më ka rritur prindi me që të duhet ty rri brënda shpi. Ndërko, Elsi duke që është rritur me ty i dashur Elsi, në shkollë ke dy njerëz që nuk kam prindër. Të lutem ndimoj. Dhe unë mendoj që një shoqëri individualiste, humane, është një shoqëri e cila garanton një shëndet të mirë, një Shqipëri më të mirë, që të dalë në origjinë të bisedës. Kurse, një shoqëri si e jona, e të humanizuar, është një shoqëri konfliktuale. Ne jemi në jemi fitila gati për shkrepse. Të dalësh në rrugë, i ke të gjithë 30 vjeçar, 40 vjeçar, njerëz super të tensionuar që janë gati për konflikt. Pse? Sepse nuk, unë në klasën time, në moshën e Elsit, nuk ndihmova dot njerëj. Atëherë, as na iniciu shkolla se pashi po thuaj shkolla Alban, shkolla Alban. Për shkollën Alban nuk ka PR më të mirë, marketing më mirë se sa i nxën Elsi. Nuk ka. Le të themi gjithë ditën që shkolla dhuroi këtë, shkolla dhuroi këtë. Shkolla PR më të mirë ka vojën e nxënësit. Që mendon për te vetes me humanizëm. Unë në moshën time këtë nuk e bëja. Dhe prandaj unë mendoj që jam një brez që jemi të humanizuar. Po të më grivishësh pasqyrën mua, sot në mënyrë se si jam rritur, unë vrihem me tjetrin. Elsi kur ti grivishe pasqyrën 32 vjeç, zoti bie ndërmend fare. Pse sepse është rritur shumë ndryshe. Është me humanizëm. Sa e rëndësishme që qen nga kjo, ëh. Është një projekt i Elsi, sipas fundëshimit tim, domethënë që ne jemi duke me këtë lloj formati njerëzish, jemi duke rritur një shoqëri të shëndetshme që në 30 vite nuk e patëm. Dhe është problem shumë i madh. E vërtet. Marinela. Shpesh herë këto veprat humane, fatkeqësisht rrin nën hije, edhe unë falenderoj shumë Elsin edhe familjarët e Elsit që e kanë rritur me këtë frymë edhe që i dha zë sot veprës së tij dhe veprës së, edhe së të tjerëve. Më vjen shumë mirë që është rritur me frymën e komunitetit dhe më pëlqen shumë që ideja e ndihmës ka kaluar përtej anës materiale. Është ndihma është ka një konotacion shumë të gjerë dhe është përtej ndihmës materiale. Gjithë se cili nga ne mund të ndihmoj me, kam besimin e fortë që gjithë se cili nga ne kam mundësin të gjithë të ndihmoj me aq pak sa ai di, me aq pak sa ai ka, jo dhe më zëshmërish duhet të japim ndihmë familjare, por mund të ndihmojmë me vepra të tjera të bukura. Ana na ndihmon se si të menaxhojmë kohën, Danieli na ndihmon se si të përdorim teknologjinë, Elsi jep zë ndihmës së njerëzve. Ne në qendrën tonë kemi bërë një projekt që quhej I Learn, që ndihmonte të gjithë fëmijët me nevoja të veçanta, specifike dhe jo vetëm ata fëmijë, por edhe familjarët e tyre dhe mësuesit e këtyre fëmijëve që të dinin të adaptonin programe të ndryshme për këta fëmijë dhe nuk di çfarë të them, nuk ka më bukur se sa kaj. Shumë faleminderit Elce. Faleminderit. Bravo. Diçka tjetër? Duhet të thotë diçka që kur vajtëm tek shtëpia të moshuarve, më kujtohet që një gocë i shërbeu një gruaje të moshuar edhe ajo e kapi dorë dhe nuk po e lëshonte sepse i kujtoheshin i kujtoheshin një prit dhe mbesat e saj që nuk i kishte.
Çfarë momenti i bukur, ë, e vërtet. Është shoqëria çumane. Dhe ka dhe një diçka tjetër. Kjo moshë ka një lloj ndjeshmërie të veçantë, një dashuri mund të them pa e tepruar, edhe për moshën e tretë. Jo vetëm për fëmijë apo kategori me probleme ose të dobët, por edhe për moshën e tretë. Me të gjithë, e vërtet. Ashtu si Elsi. Ashtu si Elsi dhe shokët e tij që duan të ngjajnë nën Terezës, që duan të ndjekin shembullin e nën Terezës. Ja ku ke dy modele të rish. Ja, jo më larg se 10 ditë më parë u bë virale një video në internet me 100 që e godisnin. Ja ku ke modelin tjetër. Tani, ja ku ke Shqipërinë që se dua, ja ku ke Shqipërinë që dua. Shumë thjesht. Sigurisht. Mos i bijem shumë gjatë. Në fakt, ajo Shqipëri që duam është Shqipëria e fëmijëve tanë, edhe e fëmijëve të Tangramit që vinë dhe japin zë gjithë dëshirave të bashkëmoshatarëve të tyre, por për të na treguar edhe ne se sa shpejt duhet të reflektojmë dhe të punojmë për t'ia lënë Shqipërinë mirë që ata ta bëjnë akoma dhe më mirë. Elsi, faleminderit. Faleminderit. Ishte shumë i bukur projekti jot. Miqtë mi, jemi në momentin e projektit të Hanës. Ju keni parë një vajzë elegante, e bukur, sigurisht, si që kemi gjithë vajzat në Tangram, e qetë, dhe po mendoni që do na recitoj në një vjersh, apo po mendoni që do na këndoj në një këngë. Që si qesh? Që si qesh? Ndoshta jo, aq shumë e rindi, por... Fakti që jo aq shumë, do të që nga shumë, po jo aq shumë. Por, e di kush është e bukur e kësaj. E bukur e projektit Hanës është që Hana vjen dhe na sjell një kronik problemore, faktikisht, me dëshamirësinë që fëmijët i sjellin problemet në Tangram dhe prandaj ti gjithmonë na i plotson në tekat, në kuptimin jo të tekës, po në kuptimin e nevojës, sigurisht. Dhe Hana vjen në emër të fëmijëve të lagjës së saj, sepse duan të kenë diçka që nuk e kanë dhe që Hana në fakt e rindi na jep edhe idenë se ç'mund të bëjmë atje. Hmm? Ta shohim. Hana, më trego pak ku u frymëzove te projekti jot dhe si është për ty Shqipëria më e mirë? Në lagjin time është një varrez makinash dhe gjithmonë sa herë që atë e shoh, që atë e shohin fëmijët, mendojnë që të bëhen park lojrash. Sikur të ishte një park lojrash. Po, është i madh ai vendi aty? Po, shumë i madh. Është shumë i madh. Ndonjëherë shumë rrallë dhe delni muzikë popullore. Vën edhe muzikë aty? Po. Varez makinash, muzikë popullore. Do ta shikoj. Do ta shohim, sigurisht. Çfarë mund të jetë? Mund të jetë një zgumbullim skrapi. Ne e po dëgjojmë një çfarë na thot Hana. Ndërkohë ju keni nevojë të dilni, të luani. Dhe aty rreth në lagjën tuaj nuk ka një ambient ku ju të përshtatshëm për lojra dhe për qëndrimin tuaj. Hm? Po. Mirë. Mendon që të ndjekim një materialin dhe pastaj vazhdojmë dhe flasim? Dhe nëse Xhaxhi i rindi do na ndihmonte ne sot, mbasi të kemi parë projektin tënd, ti do të shkosh te shoqet në lagjen tënde të shokëve do t'i thuash ja dolëm. Ja dolëm. Okej, miq. Ndjekim materialin e Hanës, është interesant dhe ashtu siç fëmijët në fakt i sjellin kronikat problemore në Tangram në mënyrën më profesionale të mundshme, ashtu ju premtoj do të jetë edhe materiali i Hanës. E ndjekim bashk, është interesant. Hana Nasufi, 10 vjeç, shkolla Gjon Buzuku, Tiran. Club dreams, I was a broken thing. Had a voice, had a voice, but I could not sing. You'd want me down. I struggled on the ground. Kjo varez makinë që ndodhet në lagjen time, unë ndërroj që një ditë të kthehet në një park lojrash, ku ne fëmijët të argëtojmë me njëri tjetrin. I found myself in my
Shqipëria më e mirë kur të ketë më shumë bashkë për ne fëmijë. Now I fly, the high notes, I have a voice, hear me roar tonight. You held me down, but I fought back loud. Oh, and there's a scream inside, we are spread out. We hold on so tight, we cannot deny, it's us alive. Oh, it is us alive. Oh, yes, there's a scream inside, we are spread out. We hold on so tight, but I don't wanna die, no. I don't wanna die, I don't wanna die, yeah. And I don't care if I sing on beat, I found myself in my melodies. I sing for love, I sing to me, I shine it out like a bird set free. Interesant ky projekt dhe para se të pyes të rriturit dua të dëgjoj edhe një herë Hanën. Ti kthehesh nga shkolla dhe ke nevojë të dalësh, të luash. Ma trego pak tamam ku është kjo zona ku ti ke shpinë dhe ku ndodhet ajo që ti orientojmë. Kam shpinë tek Ministria e Kulturës dhe kur është një lokal, pastaj aty është një rrugicë për makinat, pastaj është pallati, aty luan gjithë, dhe njëherë dalin dhe në bërtasin, dhe vareza makinave është më këtu, dhe hekura, dhe pastaj dilin. Ato kanë qënë atje që para se të ndërtoheshin pallatet ku ju banoni, apo pasi keni filluar ju të banoni atje? Jo, ato kanë qënë që kur janë ndërtuar pallatet. A, ka qënë gjithmonë ajo atje, po. Ja, tani të pyesim Erindin. Me sa pe dhe me sa po na tregon Hana. Unë këtu, nëse në 2 vjet në punë ne nuk do të kishim bërë asnjë gjë për fëmijët. Domethënë do ndjesha në supersiklet. Po faktikisht sot para se sa Hana me të drejtë kërkon një këndë lirash dhe unë do t'ia shpjegoj në detaj se si do t'ia bëjmë, se si do t'ia plotësojmë dëshirën. Ne vim në 2 vjet e para të punës ton me një postulat që Erjon Velia që në fillim të mandatit na i nguliti mirë në mendjen tonë që Tirana do të bëhet një qytet fëmijësh. Dhe e nisëm nga më të vegjël që ishin çerdhet. Un kam parë një lloj batërdie në çerdhe që nuk e shpjegoj dot, dhe po t'ja shpjegoj, do bëja një lajm sot. Do bëja një lajm shumë të rëndësishëm. Sot jemi në një realitet krejt ndryshe. Çfarë kanë gjetur në çerdhe, po ta them publikisht, bëj një lajm shumë të rëndësishëm. Mbasi mbarua me 31 çerdhe, kalova, ja kam qenë personi që kam ndjekur këtë projekt. Kaluam te kopshët, çik më lart. Kaluam te kopshët, punuam afro 26 kopshe që rregulluam me donacion, batërdia vazhdonte, probleme lagështirën, nuk e di, romantizëm. Promocion probleme dhe koncepte mentaliteti që guzhinjerja e kopshit ishte drejtoresha e kopshit se ishte ajo që shpërndante mishin, dhe këto ishin probleme që ne i futëm në një lloj shine dhe sot në kopsh kemi ndryshuar dhe menun hajt brokoli, domethënë, që shqetësohemi edhe për proteinat dhe për vitamina që do të marrin fëmijët. Iku dhe kopshi, kemi ndërtuar këtë vit 4 shkolla të reja ku ishte një nga Beti Muço, Xhatasim, rikonstruktuam liceun, rikonstruktuam shkollën e baletit, po ndërtojmë shkollën Kosova, fillojmë brenda vitit tjetër me ndërtimin e 16 shkollave, 17 shkollave. Dhe vim tek parqet. Ashtu. Vim tek parqet. Filluam parkun e parë. Tek liçeni, se duket sikur po bëj një një rezume të punës, po në një fjalë do ta përmbledh. Filluam te liçeni, fillova ajo batërdia, historia, jo pse e pret pemën, pse e pret degën, jo ishte kalbur, ishte e kalbur. Pse nuk kemi në përlagje? Okej, bëm 24. Promocion 26 ka inauguruar të fundit kryetari bashkisë te piramida. Te ish piramida atë qoshen e herët atje. U bën 26 këndë lojrash, ku një prej atyre ishte ai ku po ku Hana po luante për ta ilustruar. Vendi që thot Hana në vjenin time, pasi e pash, është territor i Ministrisë së Brendshme ku vijnë makinat e seku e struara. Sepse për varezat e makinave ka një ligj që nuk mund të jenë afër jo më afër se 1 kilometër nga rruga. Që që ajo nuk është varez makinash, ajo është këthyër në një varez makinash, ku Ana, ti, unë, se cilin nga ne, du t'japin kontributin, që t'i bëjnë një krisë ministrisë brëndu që t'i eqë ato hekurqina që aty, sepse dëmtojnë imajnë e lagjes. Përsa e përket këndit, ne jemi duke parë mundësin për të bërë një kënd me Kino Studios dhe Freskut, kemi problem të vogël pronësie, ku dikush pretendon që ka pronën atje dhe jemi duke sqaruar, që pavarësisht sa e fakti që ka pronën, pjesa që ne duam është një vend ku edhe në plan urbanistik është parashikuar që nuk duhet të ketë ndërtim, kështu që me një lloj marrëveshje të brendshme mund ta rregullojmë shpejt e shpejt, por lajmi mirë është që gjithë pjesa e Kino Studios dhe Freskut lart
shumë shpejt, kur ne të fillojmë mbjede 1 milion pëmve të reja, do kapë nga pilu orbital, do jetë komplet një zonë e gjelbër të ku praktikisht zonë e gjelbër dhe ka gjithë... Dhe kur inaugurojmë ne punimet antej që të vim bashkë me Hanën? Kam filluar mbjede dhe para në Fark, po nga vetë fjallë orbital do jetë një pilu në gjithë Tiranë, që të arethoj gjithë Tiranë. Kështu që kur fillojmë mbjede edhe këtu, do të pa tjetër, do t'ju thrasim dhe do t'jeni pjesë e procesit. Do më thënë, kërkesën për atë varezin duhet bërë mistisë për nëshme, do t'ja bëjmë së bashku. Do t'ja bëjmë së bashku, për të hequr ato kurçinat dhe ai le të jetë një territor që ja, sepse i duhet, se ne na duhet policia pasaj, kur na godasin, kur na vjedhin, kur na ne kemi nevojë policë, kështu që policia ka nevojë për logjistikën e saj, është territori i policisë, por me ndërtimin besoj shumë shpejt këndit lojave në këtu afër, afër zonës. Studios, shpresoj të zgjidhim problemin e pronësisë sepse janë brenda të këtij diskutimi dhe me fillimin e mbjelljes së pemëve dhe bërjes komplet gjelbërt lart Kino Studios dhe lart freskut, merr gjithë lagja një lloj dimensioni tjetër që dhe Hana mos e ketë më këtë problem. Bukur. Hana? Do shkojmë së bashku, do mbjellim pemë me rindin. Por, para kësaj duhet bëjmë kërkesë ministrisë brendshme që të heq atë Badrdin atje. Po, se varrez nuk lejohet atje. Ajo nuk është varrez. Ne të tre. Po, varrez. E rindi, të Thamira dhe Hana do merremi me përpilimin e kërkesës për të hequr makinën atje. Me gjithë diskun e emisionit. Me gjithë diskun e emisionit, sigurisht, sigurisht. Interesant ky projekt. Aktiviste vogël, fakt. Edhe aktivistët e vegjël janë shumë të rëndësishëm që ti ndryshojmë gjërat pak nga pak. Se aktivistët e vegjël e gjejnë problemin, e diskutojnë me njerëzit e tjerë që i interesojnë ta zgjidhin problemin edhe ngrenë zërin atë ata që mund ta zgjidhin. Në këtë rast Ana e çoi zërin te Bashkia e Tiranës dhe e gjejmë më tej si mund të zgjidhet. E parandjeu Erindi që në fillim që ka diçka këtu. Po se ishte ka diçka për të bërë. Në nosi fingjë që ishte në dorën tonë, po s'që nga vetë bëndë. Po Ana, do të ndjekim me të gjitha hapat. Ana, Lorave, kështu që ato do siguroni. Ana me zërin e saj ndihmoi edhe pati guximin të flasi për gjithë shokët edhe shoqet e saj. Dhe një qytetar që edhe një qytetar që bën denoncim kundërmisës brendshme. Dhe gjithashtu një qytetare që është rritur me frymën e të jetuarit në komunitet. Edhe Ana, njësoj si tre fëmijët e tjerë, po jep ndihmën e saj. Por ta bërë Shqipërinë më të mirë, por ta bërë Shqipërinë më të mirë. Pastaj ekzistencën e këtij programi. Të tjera do ta rindin, ne na ngelet ta shijojmë implementimin. Sigurisht. Hana, beson ti tek gjërat që të rriturit thon këtu në mbështetjen tuaj? Beson? Si e bën një fëmijë të ndjehet fjala e të rriturit dhe sa e rëndësishme është? Kur i rrituri, qoftë prindi, mësuesi, ose diku edhe komshiu, nëna, gjyshi, cjerë më radhë, thonë fjalë të mira për ju. Si të bënd të ndjehesh ty? Si ndjehet një fëmijë kur dëgjon që prindrit ose të rriturit e mbështesin në gjërat që thotë dhe bënd? Është rëndësishme kjo? Është motiv që ju të shpreheni, të flisni? Po. Po. Në shkollë, cilën lëndë preferon më shumë? Unë preferoj gjuhën. Gjuhën? Gjuhën shqipe. E duke folur mirë gjuhën shqipe do bëhet Shqipëria më e mirë, pa diskutim. Edhe gjuhën e kemi të bukur. Ka probleme më të mëdhenj të rinjve sot, që s'flasin mirë gjuhën. Të të rriturve. Po mos thonë që nuk e shkruajnë fare. Lëre. Do kemi punë me Hanën edhe në këtë drejtim me sa duket. Si u duk projekti i shoqes? Shumë interesant. Ti në lagjën tënde ke në një park aty? Ke vend ku mund të luash? Me liçeni. Ti e ke afër me liçenin shtëpin? Po. E pasket ti. Që ngjen rregull. Del luan jashtë? Përveç pjesëve të aktiviteteve që bën brenda? Pallati im është tek fillimi i kodrës së diellit, ku është ndërtuar ajo rrugë e re, direkt është një pallat në gjuhë portokalli. Atëherë, do t'i dhënë një lajm Anës. Tek Ana, ne do fillojmë shumë shpejt bashkimin e kopshtit zoologjik me kopshtin botanik. Po, sigurisht edhe atë. Do hiqen gjithë kangjëllat dhe Ana do jetojë në një lloj realiteti komplet tjetër. Ne kemi diskutuar në Tangram shpesh edhe atë projekt i cili është një projekt i integruar ku edhe kopshti zoologjik dhe botanik do jenë një i vetëm. Do bëhet një spektakël me akuarium të tërë. Bukur. Që jemi në zgjidhje. Edhe aktivitetet sportive, Ana, do mund t'i shijoj në hapësirë. Danieli, si të duk projekti? Shumë projekti i bukur. Parë që duhet në gjithë Shqipërinë, mos emi, një gjdo lagjit të ketë një park të veqë, fëmijet mos të rinë gjithë ditën në kompjute, si që thamë, por edhe të dalin dhe të lozin.
shumë projekt i bukur, më pëlqeu. Projekt i bukur, kanë nevojë fëmijët edhe për parqet e lojrave. Oh. Edhe kjo ishte ajo që nuk do rinë tërkohën, kom të po ta kenë një park, po ta kenë një vend ku ata të rinë të argëtohen. Po pra sepse un dëgjoj disa shokët e mi që thon, po ç'a të bëjmë ne jashtë? S'kemi park, s'kemi asgjë, prandaj e rrim këtu. S'kemi ç'a të bëjmë. Fiks. Elsi. Mama pëlqeu shumë projekti Janus dhe shpresoj që të ndërhyjnë tek ajo vareza e makinave ta bën një kënd lërash që të gjithë fëmijët e asaj lagje mund të luajnë atje dhe ta shfrytëzojnë kohën e lirë në mënyrë më të mirë të mundshme. Ti në lagjen tënde ke një ambient të tillë? Në lagjen time, kam vetëm një kalçeto që është lidhur me një grop që është me ferra dhe rritat janë të çara. Edhe kur vetë topi andej nga ferrat detyrohemi të futemi brenda dhe të marrim topin. Shumë bukur. Do ta diskutojmë pas minutazhit të programit edhe këtë. Sigurisht, sepse ne vijojmë këtu diskutojmë edhe pasi ka mbaruar minutazhi i programit. Madje edhe te kalçetva, është vetëm beton dhe kur një fëmijë i vogël rrëzohet, ai atje vritet edhe është. Do t'i shohim me Erindin edhe këto probleme të tjera që dalin në fakt, gjithmonë dalin gjatë diskutimit edhe gjërat tjera të paparashikuara. Hana, i tham të gjitha për projektin tënd? Do të vazhdojmë të jemi në kontakt për të sistemuar gjërat siç i tham edhe me Erindin? Po. Do na gjesh edhe ne nga një bluzë kjo jotja që të bëhemi kështu staf të gjithë? Patjetër. Me të rufin. Bravo. Edhe nga një bluzë morëm ne. Okej. Okay. Mirë. Besoj se përcollëm edhe sot miq pozitivitet mjaftueshëm për të kaluar fundjavën bukur dhe për të pritur javën që vjen bukur, kështu e kemi bërë si sa pun kemi. Ë? Sa pun kemi lëre për të vijë ajo e Hana. Po pa hajt po e mendojmë një herë. Çfarë të dilën ai sot? Kështu që dhe po jemi edhe nesër prapë me Tangramin. Domethënë Tangrami ritransmetohet edhe të dielave në orën 10 e 1 çerek, kështu që do t'ju japim mundësinë atyre që na pan pak sonte ose që spatën mundësi të na ndiqnin që nga fillimi të na shohin nesër në orën 10:00 çerek. Mirë. Miqtë mi, gjatë gjithë kësaj jave, ju keni mundësinë të votoni dhe të mbështesni fëmijët e mbrëmjes së sotme, të cilët janë Ana me numrin 21, Danieli me numrin 22, është Elsi me numrin 23 dhe Hana me numrin 24. Herë pasere në ekran ka qenë numri në telefonit, ku ju, mos i kurseni mesajet, janë falas për fëmijët tanë, për të mbështetur projekte dhe idete tyre për të bërë Shqiprin një vënd më të mirë. Falenderoj me gjithë zemër, miq të rritur, që në dhanë kohën e tyre shumë të çmuar, në dhanë mbështetje për fëmijët, dhe pse jo e rindi edhe zgjidhje herë pasere, që është shumë e rëndësishme. Falenderoj shumë katër fëmijët e mbrëmjes së sotme. Shpresoj të i ketë shërbyer kjo si një eksperiencë nga ato që mbahen në mend për mirë në jetën tuaj dhe pse jo t'ju kemi rritur vetbesimin për të bërë gjëra të mëdha dhe të bukura në jetë. Por edhe nëse nuk do mundeni të bëni gjëra të mëdha, bëjini të vogla me dashuri të madhe ashtu siç na mëson edhe Nën Tereza, të cilën na e solli sot në vëmendje me shumë dashuri Elsi. Miqtë mi, nga unë një përqafim të madh. Mirupafshim, faleminderit që na ndoqët. Faleminderit që qëndruat me ne në Ora News. Vijoni, pas pak është edicioni që ndroli lajmeve. Informohuni me ne, argëtohuni me ne këtu në Ora News. Natën e mirë dhe mirupafshim. Natën. Një përqafim për ditën e mirë. E keni një përqafim? Hajde.